بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، فالندرم الله عز وجل dhe me falëndërimin e tij mjaftohemi. Të nderuar besimtar, në këtë ditë bekuar të Ramazanit, besimtari muslimani kërkon që të afrohet tek Allahu xhelle xhelalu sa më shumë. Edhe Allahu subhanahu teala ka hap shumë dyert e adhurimit dhe shumë dyert e afrimit tek ai. Prandaj besimtarët në këtë muaj vazhdojnë dhe kërkojnë se si të afrohen tek Allahu xhelle xhelalu. Edhe për një prej adhurimeve që Zoti xheleshanu kërkon edhe i udhëzon njerëzit që ta kryen atë, është sadakaja, është lëmosha. Ky është muaj i sadakas, ky është muaj i lëmoshës. Besimtari në këtë muaj e pastron shpirtin e tij dhe zemrën e tij dhe shpirtin e tij duke dhënë nga ajo që Allahu Azza wa Jalla i ka dhënë. Prandaj besimtari në shef që në momentin që Zoti Xheleshanu e furnizon me begati dhe me mirësi, ai është i pari me fjalë që e shpenzon atë në rrugt Allahu subhanahu teala, duke besuar dhe u siguruar që Allahu xhelle xhelaluhu ka për t'ia zëvendësuar atë që jep. Duke thënë Allahu subhanahu teala në Kur'anin famëlart, "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yatiyakum ad-dayn fa'idit", atë Allahu subhanahu teala dhe jepni, shpenzoni në rrugt Allahu xhelle xhelaluhu, shpenzoni, jepni sadaka sa më shumë para se t'ju vi juve momenti fundit. E gjithashtu Allahu xhelle xhelaluhu thot në Kur'anin famëlart, duke orientu besimtarët që atë që shpenzojnë dhe atë që japin, Allahu Gjeleshanu e garanton që Zoti Subhanu Tala do t'i japi shumë fëshimin asa gjëje. Allahu thot në Kurani familart, dhe thot Allahu në Kurani, dhe atë që ju jepni, Zoti Gjeleshanu ka për t'ja zëvëndësuar të edhe më të mirë. Dhe Allahu Gjeleshanu i do bamirësit. E lusë Allahu Subhanu Tala që t'na bëjë njerëzve që japim sadaka. Gjithashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na orienton ne besimtarëve në këtë muaj të Ramazanit që të japim për asaj gjëje që Zoti xhelaluhu na ka dhënë dhe na ka furnizuar, që është sadakaja. Duke thënë që wallahi ladhim, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, sadakaja nuk pakson për asaj pasurisë që Zoti xhelaluhu ju ka dhënë juve asnjë gjë. Prandaj besimtari në këtë muaj e ka garantim që jep sa më shumë sadaka për hir të Zotit, e jep sadakan tek njerëzit, tek adhurimin ndaj Allahu subhanahu wa taala, dhe shpreson prej Zotit subhanahu wa taala që Zoti xheleshanu ta mëshirojë, ta falë e t'i japi. Gjithashtu sadakaja, vëllezër, është derë që njeriu futet për t'i falur gjunafet, gjunat që ai ka bërë dhe gjunat që ai vazhdon të bëjë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë, sadakaja i fshin gjunat ashtu si zjarri i djeg drunjt. Prandaj neve në këtë muaj, sa më shumë t'i japim për asaj gjëje që Allahu xhaleshau na ka dhënë, për sadakasin e ta pastrojmë shpirtin ton, t'i pastrojmë atë që pasurinë ton, atë që Zoti xhaleshau na ka dhënë, dhe t'jemi falëndërues ndaj Allahut subhanahu wa taala duke dhënë sadaka, dhe t'jemi gjithashtu afrues tek Zoti subhanahu wa taala me dhënien e sadakas. Prandaj lutem Allahun subhanahu wa taala në këtë begat që na shtojë sa më shumë të adhurim, na çeli zemrat edhe t'japim dhe durojmë për asaj gjëje që Zoti xheleshanu ka dhënë. T'japim sadaka lëmosh për njerëzit që kanë nevojë, t'japim sadaka lëmosh për gjithë krijesat e Zotit subhanahu wa taala.